gjatë 2025. Janë grante, ta theksojmë, pra, nuk janë kredi. Po janë grante, 50% e shumës e vlerës totale të investimit që do bëj fermeri, do jepet grant ose mbështetje nga shteti. Pra, një fermer që ta aplikoj të kjo skem, do duhet të ketë të projektin e sakt me faturë të atimore, më thëtë. Fatura dojmë të atimore, ne e kemi menduar disbursimin të kemi në dy pjesë. Pjesa e parë dojtë paradhënje në momentin e firmosjes e kontratës. Do me thënë 30% fermerët do t'i marri në momentin që firmosin kontratën dhe pjesën tjetër diferencën do t'a marri në momentin e përfundimit total të investimit duke paraqitur dhe faturat për kancë. Po, zoti, më jepni një koment dhe ju. Tashi, mas një viti jo të mirë, 2024-a, ka qenë jo një vit i mirë për bujqësinë, kemi pas problematika të rritjes së importeve bujqësore në Shqipëri, pra gjithë e dim nga janari dhe në prill kemi pas importin e domateve dhe perimeve të tjera, kemi pas bostanore të hershme që u trektuan nën kosto, kemi pas probleme me fatkesit nga kushtet të atmosferike, kjo është paktën ajo gjë e mirë që unë shpreh pozitivitetin e kësaj skeme, sepse mbi të gjitha, e kam thënë edhe këtu në studio tek ju, i pardi do marri një kohë të gjatë, derisa të sqarohet dhe të evidentohen ato shkelje dhe të filloj i partreshi. Pra raporti i qeshorit për Olafin për vitin 2023 kishe një pretendim të jashtëzakonshëm që unë sinqerisht nuk dua ta besoj. 33 milion euro abuzime për mua janë shifra jashtëzakonisht të larta dhe kjo do marrë një farkohë. Dhe shumë mirë, pak vonë, do të thoja, pak vonë, qeveria shqiptare vendosi këtë skemë. Është një skemë shumë e mirë. Është një skemë e mirë, e përmendi pak kolegja Ermira, është një skemë e mirë sepse në radhë parë jep disa prioritete, disa sektoreve. Sektori që është në rënje drastike në 6 vite fundit ka një rënje me 29% është blektoria. Pra kemi përvazhdojmë edhe në mishë, edhe në qumësh kemi një rënje shumë të madhe. Po përse vjen kjo rënje? Për arsye sepse nuk kemi pasur financim në blektori, kemi në rënje të jashtëzakonshme të numrit të baktive, pavarësisht se gjatë vitit 2024 duhet të themi që qeveria mori dhe një masë pozitive që hoqi të vëshën në taksën doganore për importin e gjedhve të racës, lop qumëshit të racës. Me gjitha dhe numri 200 sa mi me 430.000 është një diferencë shumë e madhe në numri kujtë, se njëzit nuk e din ka që mirë të gjedhve. Pra, jemi në 260 sa mi nëse zgabohem. Kemi aktualisht? Aktualisht në 430.000 që kemi pasur para 7-8 vitesh. Pra, kemi gati dy fishim në rëmi. është shumë e madhe, diferencë është shumë e madhe. Nevojat në të konsumit ton, unë para pak javësh kam bërë dhe një studim. Nevojat e Shqipëris për mish janë më të mëdhaja. Ne jemi, nëse do marim konsumim për frym, jemi 50% asaj që ka mesatare bashkimi Europian, por që është jashtë që nuk ka parë. Sa importojmë në total dhe sa mbulojmë me kosto tonë? 100 milion, ne importojmë 100 milion dolar në vit mish nga kryesisht vendin 35% dhe banë Brazili, 12% Argentina, Greqia, dhe kafshët e gjalla kryesisht janë Serbia, Bulgaria, Rumania dhe Greqia. Pra këtojnë paka shumë... Po në përqindje, sa mbulojmë me prodhimin vëndës dhe sa me të uajnë? Mund të themë që mbulojmë rreth 35% mbulojmë nga vëndi dhe pjesa tjetër është importi. 65% janë importi. Duhet të ndajmë pak, sepse edhe importi ndajtë në dy kategori, konsum familjar të freskët, pra flasim gjithmonë